që emision mbështetet nga Hipetrol. Mirëmbrëma, shikues të nderuar. Sonte në presenk i kthehemi pandemisë pasi nga klinika infektive pati lajme të këqija. Dy pacient vdesin nga koronavirusi duke quar në 54 numrin e të vdekurve nga COVID-19. Në gjithë Kosovën ka gati 3.000 njerëz të prekur nga ky virus. Më shumë se gjysme atyre janë shëruar, ndërkaq në gjithë botën janë infektuar më shumë se 10 milion njerëz, më shumë se 5 milion e gjysme janë shëruar, ndërkaq kanë vdekur më shumë se 510.000 njerëz. Unë jam Fatën Ismailin, ndërsa me mu sonte janë Taulant Muka, epidemiolog dhe hulumtues në Zvicër, është Farid Beçaj, mjek nga Berlini, dhe Gani Bajraktari, profesor në Universitetin e Prishtinës dhe kryetari i Shoqatës së Kardiologëve të Kosovës. Mirë se erdhët në presenk. Mirëmbrëma. Po e filloj me dy modelet që ndjekur deri më tash për luftën ndaj pandemisë. Kemi modelin suedez, ku nuk ka pasur mbyllje, ndërkaq që kemi edhe modelin tjetër të pjesës tjetër të botës, që ka pasur mbyllje totale. Cili është në fakt modeli më i suksesshëm, për shkak se edhe në Suedi kanë dyshime se ndoshta nuk ja kanë qëllu bash me modelin e tyre. Po e filloj me zotin Muka, mësafirin nga Shqipëria, i cili është edhe hulumtues në Zvicër. Epidemiolog, po ashtu. Në ratë parë, falënderoj për ftesën. Është shumë e vështirë për të bërë një bilanc sot në lidhje me cila strategji është më e mirë. Sigurisht, Suedia ndoqi një strategji shumë ndryshme nga shtetet e tjera, duke e mbajtur ekonominë të hapur dhe jetën sociale, por duhet të kemi parasysh që ka pasur edhe kufizime. Pra, masat e distancimit fizik janë rekomanduar që në fillim, mos lejmë grumbullimeve me më shumë se 50 persona është ndaluar që në fillim. Dhe sot praktikisht pjesa tjetër e Europës ka ndjekur një strategji ndryshme dhe Suedia po e rimendon strategjinë që ka ndjekur deri më sot. Nga ana tjetër duhet kuptojmë që Suedia ka një sistem shëndetësor shumë më të zhvilluar se Kosova apo edhe Shqipëria, ka kapacitete mjekësore, spitalore për numër banorësh shumë të forta. Dhe në qoftë se ne do i mirëni masat e Suedis dhe do i vendosim në Shqipëri dhe Kosovë, sigurisht që bara do ishte shumë e madhe për Shqipërinë dhe Kosovën, pasi nuk i kemi ato kapacitetet suedisë dhe parë se unë kam qenë personalisht një nga personat që më ka pëlqyer modeli suedez në fillim. Duhet kujtoj që në gati 3-4 muaj pandemi, Suedia me 9 milion banorë mos gaboj, ka rreth mbi 5.000 persona të cilët kanë ndruar jetë. Dhe sigurisht që kjo ka ardhë me një kosto për shtetin suedez. Po, Shqipëria dhe Kosova fillimisht përdorën modelin e mbylljes. Ndërkohë, tash kemi një hapje shumë të madhe edhe kemi shtim shumë të madhë të numrit të prekurve. Vepruan mirë apo duhet të ndryshohet prapë kjo strategji, për shkak se në Kosovë kemi pothuaj se për çdo ditë nga 100 pacientë të infektuar me COVID-19. Besoj, ju keni edhe një studiu shkencëtar aty në Kosovë, që është profesor Ganiu që e keni edhe në panel. Besoj që bota u dhiqet nga numrat. Si Kosova dhe Shqipëria nuk u dhoqën nga numrat në momentin e marrjes së masave, pasi besoj që si në Shqipëri dhe në Kosovë, masat kanë qenë të një izolimi ekstrem të pa justifikuar nga numrat. Dhe në atë kohë ndoshta mund të justifikoj edhe nga padia, por sigurisht jo në një periudhë aq të zgjatur sa zgjati dhe në Kosovë dhe në Shqipëri gati 2-3 muaj. Dhe nga ana tjetër kaloi nga një izolim ekstrem në një hapje, a thua se virusi ishte çrrënjosur dhe tashmë t'i ktheheshim jetës normale, ndërkohë që kjo periudhë izolimi në të dyja shtetet duhet kishte ardhur me investime në spitale, në investime në teste, në kapacitetet diagnostikuese. Shqipëria sot ka vetëm një laborator që bën teste COVID, në mos gaboj edhe Kosova gjithashtu. Nga ana tjetër duhet kishte forcuar spitalet e qyteteve të tjera, me qëllim që jo vetëm Prishtina dhe Tirana të bëj bardh për gjithë Shqipërinë dhe Kosovën, dhe gjithashtu duhet kishte vendosur protokollet e sigurisë në gjitha ambientet spitalore, në institucionet publike, në institucionet private, pra në biznese, dhe të krijonte kushtet që si në institucionet publike, ashtu edhe private,
të respektoheshin këto masa. Shoh një debat gjerë, madje dëgjova që Kosova ka bërë me detyrim dhe vendosjen e maskave, që është një shenjë pozitive. Deklarativisht, sepse nuk ka legjë që obligon qytetarët e Republikës që të zbatojnë ato rekomandimet që po jap edhe kryeministri edhe ministri i shëndetësisë, për shkak se s'ka legjë Kosova që obligon kërkën të vëjë maska, megjithatë duhet të mbahen ato maska. Doktor Fare, ju prej fillimi keni qenë që e keni përkrah modelin e jo të Suedis, por modelin tjetër të mbylljes. Cili është vlerësimi juaj për këto dy modele tash, edhe sidomos për praktikën ose ekspertizën e ju edhe në Gjermani edhe tuk e përcjell edhe Kosovën? Kemi në linë doktorin Beqa? Dëgjohemi? Po, dëgjohemi. Pyetja ishte, doktor, a dëgjohemi? Kam dëgjuar pyetjen. Unë mund të them që nga fillimi, do më thonë, modeli i cili është aplikuar në Gjermani, ka qenë i koncentruar në shpëtimin e çdo jetës të njeri. Dhe kjo ka qenë ajo farë, ai principi primar, do më që është zbatuar pastaj një tërësi nga të gjitha institucionet, si nga institucionet shëndetësore, po ashtu dhe nga institucionet politike dhe qendra tjera që kanë të përfshirë në zbatimin e strategjisë për pandemi. Dhe në fillim, kjo pandemi ka sjellë shumë të panjohura me vete, për këtë arsye, ndoshta edhe disa masa ka qenë më drastike se sa që ndoshta me një uri që kemi sot do t'i aplikonim. Mirë po, në përfundim kanë qenë masat të drejta të cilat kanë sjellë deri në parandalimin masiv të smundjes dhe në mbigarkimin e sistemit shëndetësor. Do të thonë qëllimi primar ka qenë që secili pacient ta gëzoj, do të thonë, terapinë apo mjekimin dhe të gjitha mundësit që ofron sistemi shëndetësor në mënyrë që jeta e tij mos të shkaktohet vdekja, do të thonë, si pasojë mungesës së trajtimit mjekësor. Dhe në këtë qëllim madh është arritur. Megjithatë ka pasur presion mas ana politike, nga ashtu po ashtu nga ana e institucioneve ekonomike dhe nga bizneset, nga gjitha ndërmarrjet e mëdha, të cilat kanë mësuar humbjet e mëdha, mirë po me të gjitha masat e përgjithshme që janë marrë, domethënë në zbutjen e pasojave të pandemisë, unë mendoj që me të thatë modeli i një mbyllje në fillim, domethënë lut dhe pastaj një hapje e balancuar dhe u bazuar në kapacitetet e sistemit shëndetësor dhe të klinikave dhe e balancuar me jetën publike, kjo është ajo që është modeli më i drejtë që e kanë aplikuar shtetet që do kanë pas sukses pastaj, sikur që është Gjermania, do të thonë ku numri i përgjithshëm i infektuarve deri sot është 196.000, numri të shëruarve është rreth 181.000, ndërsa të vdekur janë rreth 9.000, mirë po asnjë i vdekur nuk ka qenë për shkak të mungesës së trajtimit adekuat mjekësor. Profesor Bajraktari, qysh e sheni ju në fillim edhe ju keni pas dilema a duhet ndiqet modeli suedez, ndërkohë së fundi e kemi pas që po kërkoni që të bëhen testime masive. Duke i pa këto tri rrugë që i ka pas bota për të ndjekur, si e sheni tash, sidomos Ministrinë e Shëndetësisë, rrugën që është duke ndjekur për ta luftuar COVID-19? Shikoj, domethënë Kosova është vendi i pa definuar mirë në çdo drejtim dhe veprojmë shpeshherë emocionalisht me veprime të qastit. Dhe si që tha doktor Taulanti, cili është ekspert i fushës, sepse unë nuk jam epidemiolog, as infektolog, jam kardiolog, masat duhet mirë në konform numrave. Dhe në Kosovë, fillimisht, të më anë, u bën masa radikale, izoluse, për mua të pa kuptimta, sepse kishim një numër jashtëzakonisht vogël të infektuarve, kishim 10-ra, 20, 30, 50, ishte numri, 100, dhe u izoluam totalisht. Ndërkohë që tash që kemi numër që çdo ditë
identifikohen nga 100 smur me të infektuar me COVID-19, e që kjo duhet jetë shumë fishme e madhe, sepse po të bëhen teste masive, do më në popullat masive të pa të asimptomatike, sigurisht numri është shumë fishme i madhe. Dhe tash ti kemi masa komplet çliruese dhe do më asë para asë dyta nuk janë konform numrave. Dhe si duket ne kemi pas një, jemi përballur me një virus me shumë të panjohura, dhe nuk në asnjë formë nuk dua të gjykoj edhe të fajsoj institucionet e Kosovës, sepse këto kanë reflektuar ato që kanë bërë shtetet më zhvilluara. Por duke e ditur, duke njohur virusin si mjek i përgjithshëm, si student i mjekësisë, prej fillimit e kam ditë se virusi do jetoj me neve për një kohë shumë gjatë. Dhe natyrshëm, unë e kam kundërshtu atë që në fillim, sepse qenja njerëzore nuk është një qenje që mund të mbahet e izoluar në shtëpi për një vit. Sepse atë e dim të gjithë, nuk ka nevojë me qenë ekspert i fushës, se në qovë se njeriu rrinë branda 4 mureve një vit, a i do shpëtoj nga Covidi. Por ose do vras veten, ose do e vras zemra, ose do e vras dhuna familjare, ja tash këtu, branda, ishte një studim për dhunën e familje, për shkak të Covidit. Dhe duke ditur se dëmet kolaterale të koronavirusit aktual, do t'jenë shumë fish më të mëdha, se sa dëmet e shkaktuara nga vetë virusi, natyrisht këto masa unë kam qenë i vetëdijshëm që nga fillimi, se nuk do të zbatohen në Kosovë, sepse ato mund të zbatohen një javë, dy, por të gjitha kombet, po sidomos shqiptarët e humbin durimin. Dhe kjo nuk bëhet me masa policore, kjo bëhet me masa edukative. Televizionet, shkollat, dhe duhet të ishin të mbushura me prezentime, me slajde, si të mbrojmë ne, si të edukohemi që të mbrojmë veten, dhe të mos ndalojmë njerëzit të dalin e për parqe, në për pyje, në për... Sepse ne jemi mjek e dim, dhe ma që imunitetin, kush e rrit, aktiviteti fizik, dielli, rrezet e diellit, mirëqenja shpirtërore, emocionale, materiale, mirëqenja e të ushqyerit. Dhe të gjitha këto u privuan në javët e para në Kosovë, duke shpërthyer pastaj me një padëgjushmëri totale të popullatës, dhe lirisht mund themi sot se situata nga mbrojtja nga COVID-19 është komplet jashtë kontrollit. Dhe nuk ka edhe ndonjë strategji. Kemi deklarata kontradiktore dhe prej zyrtarëve shtetëror. Për shembull, kryeministri thotë që jena para kolapsi, ministri i shëndetësisë thotë s'ka panik, gjithçka është mirë. Klinika infektive është e mbushur me pacient, janë po mduket 111 pacient, edhe disa prej tyre janë në gjendje kritike. Aktualisht Qendra Klinike Universitare e Kosovës ka kapacitete veç për 500 pacient që mund të shtrihen aty. E para, domthonë në këtë prizmë, në menaxhimin e COVID-19, duhet politikanët të hiqen nga tema. Jo që i mbroj, jo që jam i njohur që nuk ju vardisëm atyre, as nuk mirë me ta fare, por politikanët nuk janë mjek dhe ata kanë vepruar konform rekomandimeve të mjekve. Dhe pavarësisht çfarë qëndrimesh ka marrë qeveria që ka ikur, ose kjo që është aktuale, unë në asë një moment nuk do fajsoj ministrin, ose nuk do fajsoj kryeministrin. Ata marrin rekomandimet e mjekve. Unë kam kontaktuar... Dhe institutish, ata kanë vepruar konform rekomandimeve të institutit shëndetit publik. Kam kontaktuar me udhëhes të institutit të shëndetësisë publike, edhe ata kanë thënë që nuk kanë kohë të dalin e të flasin, sepse janë shumë të zënë me punë. Tashti, virusi është virus. Ky virus nuk është se ka në i dalim ekstrem nga viruset tjera. Natyrisht, është më rrezik, shumë është më virulent, sepse është fasë për herë të parë, por dëma virusi me rjetra njerëzish. E para, ne nuk duhet të jemi i thtarë të teorive konspiracioniste që këtu nuk jemi të bëjmë e virus. Ky është një virus i cili ata që kanë imunitet të dobet, ata që kanë smundje kronike e tjera, i gjonizon dhe disa nga ta dhe vdesin. Por, dhe më thonë, të mbyllësh, të izolohesh, sepse nuk mund të mbyllësh një vjetë, dhe virusi do vi,
dhe e shef tash, domethënë, ne u mbyllëm atëherë dhe u lavdruam. Jemi të njëjtit njerëz, i njëjti shtet, i njëjti institut i shëndetit publik, i cili tha se ne kemi situatën epidemiologjike më të mirën në botë. Dhe pastaj erdhi puna, tash domethënë çdo njeri ankohet se kemi situatën epidemiologjike të keqe. Në fakt e sa i përket menaxhimit të kësaj situate, ka për të diskutuar sa duash dhe ka edhe fajtor. Për shembull, menaxhimi i shtretërve që e diskutuat, ne kemi shumë spitale rajonale, të cilat jam shumë i sigurt se kanë shtretër bash. Dhe trajtimi i COVID-19 nuk është në shumicën e rasteve se kërkon ndonjë terapi tepër specifike, tepër të specializuar, dhe ata pacientë do të mund të lokalizoheshin në spitalet rajonale ku ka të paktën oksigjenoterapi, dhe ata më të rëndit të vinin në qendrën klinike të Universitetit të Kosovës. Qysh e keni lexuar ju numrat edhe në Kosovë, edhe në botë, edhe në Gjermani ku jetani? Po shikoni, në fillim ka qenë një përhapje ndoshta e cila nuk është hetuar, mirë po ajo që ka bërë Gjermania që nga fillimi shembull që ka qenë ndoshta një prej faktorëve më të rëndësishëm për parandalimin e pandemisë ka qenë që ka ndërtuar një sistem paralel. Domethënë sistem paralel shëndetësor, domethënë ka qenë ato pikat identifikimit të rasteve, testimit të tyre dhe pastaj izolimit të tyre dhe karantinimit dhe pashtu edhe të trajtimit spitalor, nëse ka qenë nevoja, atëherë janë krijuar koridore të veçanta në për klinika, në përse të është bërë transportimi nga pikat nga urgjensa, dhe më thonë nga qendrët emergjente, dhe bartja e këtyre pacientëve dhe jashtë klinikës ka qenë, dhe më thonë, prej vendit të testimit me autoambulanca speciale, dhe pastaj edhe në trajtimin e mjekimin intenziv, kanë qenë reporte intenzive që kanë qenë enkas të përgatitur për pacient me COVID. Në mënyrë që mos të ndodhë, më thonë, partja e virusit dhe infekcionit nga një pacient që është pozitiv, do më thonë, me, dhe ka zhvilluar smundjen COVID-19, të pacientët kronik të që të në trajtuar për smundje tjera në mjekimin intenziv, për shkak se edhe në kohën e pandemisë ne kemi vazhduar të kemi edhe raste të infarktit të zemrës, siç e tha edhe profesori, gjithas smundjet e tjera kanë vazhduar të utje. Kështu që ne jemi marrë domethënë edhe me smundjet e tjera që kanë kërkuar trajtim intenziv. Po ashtu tjetër ka qenë që laboratorët kanë qenë po ashtu kanë zhvilluar raporte të veçanta për vetëm për trajtimin për testimin e pacientëve. Pastaj është bërë një testim shumë masiv në fillim, domethënë janë hetuar dhe identifikuar rastet pozitive edhe ato që kanë qenë asimptomatike për shkak se është bërë një hetim, domethënë gjurmim i kontakteve, domethënë i personave që kanë pasur kontakt me pacientët që kanë qenë pozitiv. Dhe në këtë mënyrë, domethënë ka filluar qysh herët që në muajin fund muajit janar, fillim muajit shkurt, domethënë identifikimi i pacientëve për ta ndërprer më zinxhirin e infeksioneve. Në këtë aspekt ndoshta shumë të tjera kanë çaluar ose siç ka qenë në rastin e shembull i Italisë apo i Spanjës, ku pastaj edhe ka ndodhur ajo që ndodhi në Itali dhe pastaj kanë fituar të merrin domethënë në palë shtetet e tjera që më vonë pastaj ka ndodhur një mbyllje totale siç ka qenë ajo në Shqipëri apo në Kosovë. Unë mendoj që ne duhet të koncentruhemi në parandalimin e më të tjeshëm derisa nuk kemi as vaksinë, as mjekim adekuat. Ne kemi disa lëvizje në aspektin e mjekimit, po nuk ka ende një terapi e cila është e licencuar për shërimin e kësaj pasojave që vijnë nga infeksioni me koronavirus. Keni qenë shumë kritik për rritjen e numrit tash të infektuarve me COVID-19. Shifni që ka dështu Ministria Shëndetësisë, Ministri i ri, sepse keni pas lëvdata shumë për ish Ministrin Vitia për mënyrën se si e ka menaxhuar pandeminë. Pa dëshiruar të futem në politikë, unë mendoj që në fillim është menaxhuar në mënyrë ekstrem të sukseshme, kjo të regon edhe nga raporti i numrave që kemi pasur në Kosovë, dhe unë mendoj që problemi kryesor ka qenë vetëdijsimi i njerëzve për këtë sëmundje dhe për këtë lloj infeksioni. Ndoshta
më vonë ka filluar një lloj hapje e cila nuk është menduar shumë mirë, dhe duke ditur nivelin e vetdijes dhe nivelin e informacion që ka pasur popullata në Kosovë. Ju e dini më mirë se unë, sepse unë e shoh edhe nga reagimet që ndodhin nëpër media, po edhe nëpër media sociale, që një numër i madh, edhe unë isha në Kosovë para disa ditëve, edhe një numër i madh i njerëzve mohon krejtësisht ekzistencën e virusit. Kjo ndodh gjithkohë, pra ka njerëz të tillë me nivel të tillë intelektual që e mohojnë edhe fakte plot tjera, jo vetëm virusin, kështu që i kishim anashkaluar ata krejt. Jo në këtë mas, ka edhe në Gjermani ka pasur edhe protesta, po numri ka qenë tepër i vogël, domethënë edhe në Amerikë ka pasur shumë i vogël në përqindje, mirë, po në Kosovë është një masë e madhe njerëzve që ende mirët me konspiracion dhe nuk e beson që ekziston domethënë ky virus të kjo smundje, dhe kjo është problemi ndoshta më kryesor. E në këtë aspekt ndoshta ka qenë pak sa i hershëm çlirimi tepër i shpejtë dhe hapja në këtë mënyrë. Ndoshta është dashur të bëhen si në Gjermani, domethënë në mënyrë graduale. Shikoni, ne vetëm dje që nga 27 qershori në Berlin është liruar grumbullimi i më shumë se 5 personave në një lokal ose në rrugë. Vetëm para 5 ditëve domethënë. Dorso në Kosovë kemi pas grumbullime edhe më herët. Do ta kemi për pak një lidhje me një të prekur me COVID-19, e besoj që do të jetë një personazh interesant që do të na tregoj se çysh po e përjeton infeksionin. Pas pak lidhemi me të. Po më intereson te profesor te kolegu Tauland, apo e sheni që edhe Shqipëria dhe Kosova me këtë strategji po shkojnë drejt imunizimit të tufës ose masës që është poquët, apo kanë hyrë veç, si janë ka dinë që ka janë ka bëjnë, por vetëm e kanë liru masat dhe po presin rezultatet? Unë besoj që si Shqipëria dhe Kosova nuk po dinë se që po bëjnë, si në fillim edhe tani. Dëmën, thje shikojnë marin se qëfar bën boda, e kopjojnë dhe nuk shikojnë fare numrat që kanë dhe të udhijqen nga të dënat nga tereni. Çfarë funksionon në botë nuk do të thotë që funksionon në një teren si Shqipëria dhe Kosova, pasi dhe struktura sociale është ndryshme, struktura moshore është ndryshme, struktura spitalore është ndryshme, struktura ekonomike është ndryshme. Duhet kujtoj këtu që rastet që kemi sot në Kosovë dhe në Shqipëri, pra mbi 100 në Kosovë, po në Shqipëria mbi 82 ishin sot, por numri testimeve shumë i vogël, 300-400, çfarë do thotë që numri sigurisht që është më i madh i të infektuarve, tregon që ka pasur një përhapje që në fillim të majit, e ndoshta më herët. Pra nëse kuadri klinik që shikojmë sot është realiteti asaj që ka ndodhur një muaj apo dy muaj më parë, pasi sigurisht e dinë të doktorët që janë në panel, pasi ata janë mjeku, nuk e shikoj vetëm nga ana epidemiologjike, do të thonë nga momenti i shfaqjes simptomave deri në momentin e daljes të personit që ndron jetë, kalon një periudhë prej 30 ditorë mesatarisht, dhe shtrimi i një pacienti të shëruar, pra në momentin që është në spital, zgjat mesatarisht diku te 15-20, gjithashtu. Pra kjo tregon që përhapja e infeksionit në Shqipëri dhe në Kosovë ka qenë, dhe masat ekstreme të izolimit në Shqipëri dhe Kosovë nuk kanë funksionuar. Dhe sot bota, domthonë shtetet model, nuk janë shtetet që bën izolim ekstrem, arresht shtëpiak që jo del një orë, jo del një orë, po janë pikërisht Zvicra, Gjermania, të cilat bën masa lehtësuese dhe edukuan popullin dhe vendosën në kryet të drejtimit të epidemisë, vendosën studiusit, nuk vendosën politikanët. Kjo është gabimi në Shqipëri. Është polarizuar ai shumë dhe nga ana politike, ata që komunikojnë nuk janë studius dhe shkencëtar, po janë pikërisht politikanë, të cilët sigurisht nuk e kuptojnë rëndësinë e problemit me cilën e hasin. Për sa i përket imunizimit të tufës, meqense të vitet pyetja juaj, duhet t'ju kujtoj që Suedia që ka gati 4 muaj që domun nga sot që dhe që nuk e ka izoluar vendin para 3 javësh, mos gaboj, mendoje që kishte arritur një prevalencë apo një prapë të infeksionit në 7.7% të popullatës, pra është shumë larg dhe ka ardhur me shumë jetë humbra. Bergamo, një nga vendet më të gotitura që në 2 muaj pati 6 fishin e vdekjeve
të krahasuar me njëtin periudhë në vitet në 5 vitet e mbarshme, mendohet që ka arritur një nivel infeksioni të afërt me imunizimin, po i kushtoi 6 fishtë të dekjeve të të njëjtës periudhë. Kjo për Shqipërinë për shembull do thotë gati 12,000 persona që do ndronin jetën ose më shumë. Pra, dytimi, ajo që unë besoj sot është e rëndësishme si në Shqipëri dhe në Kosovë, është në radhë parë politika të vetë ndërgjegjësohet, të bashkohen të gjitha forcat politike dhe të zgjedhin një strukturë të jo politike, po shkencore që të studioj të dhënat, të studioj parametrat ekonomik, social, spitalor, me qëllim që t'japin një strategji vendit domosdoshmë si Shqipërisë dhe Kosovës. Dhe besoj në këtë moment që ne flasim si epidemiolog, duke parë numrat nga dyja vendet, janë shumë të rëndësishme masat mitiguese me qëllim që të evitojmë skenarët që pamë në Itali, edhe në Spanjë, pasi me këtë ecurin nuk besoj që jemi larg atyre realiteteve. Profesor, është duke u bërë imunizimi i tufës edhe është në mënyrë ndoshta të heshtur duke shkuar në këtë drejtim Kosova, apo ndoshta edhe Shqipëria dhe disa vende tjera? Domethënë, e para e punës, ne as nuk duhet mburremi si shtet që ne e menaxhuam mirë Covidin dhe shpëtuam, sepse është virus, është problem me mbrojtje nga virusi. Është problem me mbrojtje, vetëm nëse ka izolim total, siç ishte 2-3 javë të para. Problemi është, ja, për shembull, po e marr Gjermaninë. Gjermania, siç tha doktor Fahriu, ka 9,000 viktima. Tash unë e kalkulova, kjo i bie se ka 90 të vdekur në 1 milion, që shquhet Gjermania si në 1 milion banor, se ka rreth 100 milion banor, më duket Gjermania, dhe që shquhet si vendi më me mjekësi moderne, me gjithat mirat e mjekësisë së saj, kurse në Kosovë i kemi në 1 milion banor dikun 30 të vdekur. Domethënë, nuk është se ne duhet të mburremi, ne kemi më pak për kokë banori si Gjermania, si duket, si që ma tha doktor Fahriu, dhe unë pajtohem shumë me doktor Taulantin, e spjegoj jashtëzakonisht mirë në cilësinë e një ekspertit të njohur të epidemiologjisë, të cilit të spjegim ne nuk mund t'i shtojmë në i pikë, sepse është njëri që merët gjithë ditën me atë punë, ne kemi edhe punë të tjera, por aje që duhet të them është se Kosova, të më thënë, ka duhet ketë me masat e pandërmara, sepse unë gjithë ditë jam në supermarkete, në fakultet, në klinika atjera, nuk është se i kushtën shumë rëndësi virusit dhe kemi një numër më të vogël për kokë banori se sa Suedia, për shembull. Por duhet të adim se faktorët demografik kanë një rëndësi të jashtëzakonshme. Duhet kujtojmë se Kosova ka vetëm 7.4% të popullatës mbi moshën 65 vjeç, që fatkesisht në këtë fatkesi do të kaloj shumë më mirë Covidin se sa Suedia, duke ditur mjekësin jashtëzakonisht mirë të Suedis dhe mjekësin sistemin shëndetësor të ne që kemi për toke, por kjo është për shkak të moshës së re të popullatës. Dhe kjo përqindje e popullatës që është kaq e vogël e njerëzve të moshuar të ne, nuk është për mburrje, sepse kjo është një tregues tjetër, ona tjetër e medaljes se kemi të bëjmë me një sistem shëndetësor jo të mirë, sepse pacientët kanë vdekur nga shkallë tjera. Gjithashtu, kur është çështja e masat, ndërmarrja e masave, ne duhet të balansojmë të mirën dhe të keqen e izolimit. Ne duhet ta kemi parasysh efektet kolaterale të virusit që shkakton COVID-19. Sipas Shoqatës Evropiane të Kardiologjisë, po dhe sipas shumë studimeve epidemiologjike që janë vënë re, dëmet kolaterale, sidomos për të smurët me smundje kardiovaskulare, në vendet edhe më të zhvilluara, janë raportuar në Milano, në Madrid, New York, rënje drastike e infarkteve, rënje në thojza, sepse aty ka pas infarkte, por ata pacient kanë vujt në shtëpi, nga frika e virusit, nuk kanë shku në spital, pasaj kur kanë shku në spital, nuk ka pas frik edhe nga personeli, dhe në Kosovë, nga ajo që shofë Facebook, nga njoftimet mortore, se ne nuk kemi statistikat mirë filta, po në këtë periudhë pandemie, unë besoj shumë se numri i të vdekurve nga smundjet kardiovaskulare është shumë fish më i madh se numri të vdekurve nga virusi korona.
Kjo është e para, kjo është e dhimbshme. Dhe e dyta, këta 52 smurë që kanë ndruar jetë, që ne nuk duhet lidhemi për shifra, sepse edhe vetëm një jetë njeriu, nëse humbet, për shkak të mos trajtimit adekuat mjekësor, ne duhet jemi jashtëzakonisht të shqetësuar, por nuk janë raportuar si që duhet, se ne kemi nevojë, sepse kemi numër të vogël 52 smurë, të cilët mund t'i deshifrojmë në detaje, se cilat kanë qenë ato smundje bashkëshoqëruese. Për shembull, ne kemi një rast me autopsi, që është bërë publik, e cila thuhet se shkaku i vdekjes është perforimi i stomakut, që do të vdiste edhe pa COVID-19, dhe i është atribu COVID-19. Një tjetër kemi, një pacient tjetër me arrest kardiak, me infarkt akut, që ka ardhur nga një qytet tjetër, i cili ka ardhur i intubuar në qendrën klinike universitare dhe ka vdekur, dhe ai është po ka dalë COVID pozitiv. Të tillë, vdekjet e tilla ne kemi për ditë në Kosovë. Domethënë, e mori COVID-in, është me COVID ose pa COVID. Dhe në qoftë se ne balansojmë, domethënë, efektet kolaterale, dëmet kolaterale të vdekjeve nga dhe të keq menaxhimit, të keq trajtimit të pacientëve nga për shkak të frikës së pacientëve për të kërkuar ndihmë, për shkak të frikës së personelit për t'ju afruar atyre që ka pas, sidomos në javët e para, atëherë çështja e izolimit është çështje shumë diskutabile, ndërsa sa i përket imunizimit të tufës, unë para dy ditëve edhe jam prononcu, sepse në Kosovë nuk janë bërë teste të randomizuara për popullatën e shëndosh, të cilin e kam kërku që nga fillimi. Edhe ulëmtimet në Gjermani thonë që nështë avesh 3% e të prekurve jenë zbuluar. Pikrisht, dhe unë besoj që Kosova paradoksalisht, pa respektimin e masave, paradoksalisht pa ndonjë strategji afatgjate, paradoksalisht nga veprimi emocional i joni që ne veprojmë emocionalisht, se ne kur shofim që rritet numri në infektive i populata në infektive, ata nuk shkojnë në për kafene. Kur shofim dy dit që qetësohet ajo situata që në bjen numri atje, mbushen kafene. Kishëm një deklaratë për ambasadori gjerman në Kosovë që ishte qetësuar me pamjet, si do mos tha në kafene. Kjo, paradoksalisht nga kjo, unë besoj që Kosova do t'a kaloj mirë pandeminë me COVID. Pse do t'a kaloj mirë? Për shkak të rrethanave demografike, për shkak të popullatës së re, dhe për shkak se paradoksalisht ne mund të jemi vendi i parë në botë që mund të mrim imunizimin e tufës, në basë edhe për para Suedisë, sepse tu ka një shpërfilje totale ndaj virusit. Tauland, bazuar në numrat që i lexoni nga punimet shkencorit edhe tuajat, cilët pacient po prekën më shumë edhe cilët nuk po mund të rezistojnë së mundjes, pra gjithmonë tash po flasim me numra e jo, po flasim me ata që nuk besojnë fare që s'ka virus heq. Profesor Ganimesh, e shpjegoj shumë mirë situatën, nuk është një situatë e lehtë, është një situatë komplekse. Përsa i përket personave që faktikisht si kurse pamë edhe dënat e fundit nga Amerika që të regon një rritje të vdekshmërisë, sidomos në qytetet në shtetet më të prekura, janë pacientët që janë të quajnë nga smundjet kardiovaskulare, ata që kanë vdekur më shpesh nga COVID, janë pacientët cilët kanë pasur diabet, hipertension, por sigurisht ka pasur dhe një përqindje që është jo e vogë, nuk është e madhe, është ndoshta edhe e konsiderueshme, që faktikisht nuk është e kanë patur smundjet theksuara kronike. Në këtë aspekt, duhet parë situata përsa i përket strategjisë që zgjidhet duke vënë edhe në funksion të kapacitetit spitalor. Unë nuk e di personalisht sa përqind e popullatës në Kosovë mbart një smundje kronike, qoftë kjo diabeti, hipertension apo smundje kardiovaskulare. Di që në Shqipëri janë dikut e 450.000 persona, dhe në Shqipëri, për shembull, nga kalkulimet e mia, 4 muaj më parë, 3-4 muaj më parë, në qoftë se Shqipëria do arrinte imunizimin e tufës, do shkonte në një vdekshmëri të diku tek 18.000 persona që mundronin jetën, ndërkohë që kjo konfirmuar dhe nga një publikim i fundit në Lancet, duke kalkuluar dhe prevalencën e smundjeve kronike që unë atko nuk e kisha si informacion dhe duke treguar një numër lehtësisht më të rritur se ajo periudhë që unë parashikova. Pra, në këtë aspekt është më rëndësishme që të dim të dhënat.
nuk mund t'ja personalisht, nuk besoj se sot ka një çelës magjik, apo kemi një shkencëtar apo magjistar, nëse do doni besoni që mund t'japi çelësin e zgjidhjes së këtij problemi. Ajo që jep zgjidhjen është ekipi, ekipi i studiuesve që nuk përfshin vetëm epidemiologjinë, përfshin dhe virologjinë, përfshin specialistën e sëmundjeve kardiovaskulare, endokrine, përfshin gjithashtu një studiues të ekonomisë, të strukturës sociale, me qëllim që të merren masat duke paraspeshuar pikërisht ato që tha profesor Ganiu, pjesën pozitive dhe negative. Një izolim apo një masë strënguese vjen me disa efekte negative, dhe të gjitha këto duhen paraspeshuar, duhen vendosur në një balancë dhe duhet zgjidhur strategjia në varësi të çdo parametër që çdo vend ka. Faleminderit Taulant shumë. Në linë kemi një fans të Barcelonës, një person që e ka prek realisht COVID-19. Përshëndetje Berat. Përshëndetje Prof. A je në Qabeq, a në Veternek? Ja, në Veternek. A po dok në Majzbe? Ta e një parë që ta bojnë, po dok është smut. A ka, a s'ka virus? Më varet në cilin të bërë je, a je në të bërë me labin, a je në të bërë me këta tje. Ma është shë përceptën. Po ka, vërtet është prut. Po më ne ju nëse këmë vuat në e ndyshim faktin që virusi ekziston. E kjo një ndjenë vërtot edhe ma shumë kur i ndëgjoj jo shkencëtarët edhe analfabetet të i thonë që nuk ekziston. Njerëz që nuk dinë me bërë dallimin esencial me të thoi që ka është një virus, që ka është një bakteri, që ka është një ftuhje. E pastaj gjënë e parë që e thojnë për një interes caktum, s'ka virus, pra një tipike për shëqnit e pa edukume mirë, për shëqnit e prapambetuna, edhe pastaj ndështa nuk vdesin shumë, po disa dhe vdesin për shërën e tyre, për fajnë e tyre, sepse sistemi nuk është mirë imbrojtën për fluksin e njerëzve që shkojnë në edhe kërkojnë ndihmën mjekësore. Tash na po i shohim, unë s'po i shoh durën dhëmbër, se kam nejt gjatë gjithë kohës pothuajse i mbyllën. Mirë, po ajo që po ndodh jashtë është pak e frikshme. Çysh është gjendja ju shëndetësore dhe çysh po e kalon kohën gjatë prej kohës kur je prek me COVID-19? Më duket është dita e 120-30 që ka prek. Këqyre, faktikisht jam dikon i 10 milion, po nuk e kam ekskluzivitetin me të regu për koronavirusin. Ka pos njërës ma me fat që kanë të regu në fillim edhe kanë pos vëmendin e plot. Po aja që kam i më thonë është, në shumë interesant është një gjopë. Me kanë këmë nejt edhe vetja, në fillim këmë menu që jam i stofën. Pra temperatura pak ethe që janë tipike për një ftuhje, edhe plus që shqiptarët në përgjësi e kanë mërzi me thonë kam flama, vërën, thënë jam ftuhë, diçka se të gjysh kjo bakteria dhe virusi e konsiderojnë pak diçka për qyqana, po jënë ftuf se e këmë lanë dritarën qelë. Edhe unë e këmë që jënë ftuf, se të lujtë futbol, thashtë që jënë ftuf, pra kanë qenë dy natë me ethe, edhe temperaturë dikon dhe e në 39.7, ka shku temperatura ma e nalë për jam. Ja trupore, edhe manena, kur këmë shku me zotin Leonard Kërçuki, cilët ja ki uzurku venin këto ditë, kur kemi shku në institut, unë e kom mendu që kemi konë të përgatit për më shku për Amerikë, se tash shumë gjari kanë do në mes të kësaj, edhe kur kemi shku atje, kemi dosh me botestin për më shku në Amerikë, dorën zemrë, zonë aloj isha i bindën që jam i fëtu, sepse nuk e kesha asionin për aty në simptomeve që është tonë fillim që të godasin, po për këtë të regoj isha shë dhe pak. Edhe më nej, kur erdhë rezultati, unë e dola pozitiv, zëti Leo dul negativ, ashtu që fare dhe ashtu personaj, si personalitet. A personaj negativ. Edhe, pastaj, kërë jë marë në shpe, e këmë po që edhe vlau po ankuhët, pastaj e këmë po që edhe gruja vlau po ankuhët, pastaj e këmë po që edhe baba po ankuhët, edhe jemi bo një familje pozitive. Edhe, saktisht, mos kemi po, kemi bo 4 teste, familja ju në 5, te jemi konë pozitiv, fëmijëve nuk ju kemi bo test, po në ndërkohë kemi pas edhe ata kanë simptome, po fëmija kanë kalu shumë letë. Pra, Gega ka pas temperaturë një natë pak, një temperaturë që është në nivellin e temperaturave që
i ka zakonisht fëmia, pra dikon 88, jona në ku edhe qikët... Liberat, kur për ndëgjojmë të e shpjegu kështu, për na duke që ko gja let kjo, mirë po... Prit, halo, po halo. Edhe fëmia kanë kalu ma let, po personat e moshës madhvore, pra ata që janë mbi moshën 70 vjeçare, që do më thonë baba, po sa qërështë, edhe nona, nuk e kanë kalu si kur na. Pra une, edhe vlau, kemi pas temperaturë, vlau ka pas ma pak. Kemi pas dhimbje syve, për shembull, që për mu ka qenë bukur e furt, jo e padurushme, pra në momentin një lloj dhimbje syve që nuk e kite viruset tjerë, të infekcionit tjera, kur qyra unash, dhamin sytë shumë. Edhe kemi pas, unë për shembull, kemi pas dhimbje të shpinës, një natë më kalon me flajt, për shkak të muskujve të shpinës, njyjeve, edhe humbje të aromës, terës. Pra, edhe këtë kjo ka qenë diqysh, si më thonë, kronika e një ngjarje të paralajmëruar. Pra, qatë shumë kemi lexu fatkeqësisht që kemi ditë saktësisht çka ka kënë avjet. Po baba, për shembull, kjo është apel për krejt ju që keni baba. Baba jem, nuk, kjo është guditja ma modhe që e ka marrë në 8 vitet e fundit. Prej që ka qenë smut për zemrës në vitin 2011, vitin 2012, kër e ka bo një operacion. Oksigeni ti në gjak, e cili matët me oksimetër, e kom të du me matë për i momenti që kom po që ka simptome, ka pas një ranje të oksigeni. Në ka shku në nivele bukur shqetsuse. Sigurisht që e kemi drejtu në QKU, edhe po e merë tretmonin QKU, nuk po du me full, se është edhe matutje në terapi, edhe matutje në shërim. Gjendjen e ka matë mirë, se sa ka pas para 2-3 vite, po na i na konë bukur shumë shqetsum, maksimalisht shqetsum, realisht, me gjendjen e ti shëndetësur. Oksigeni është jashtëzakonisht problem. Është një doktor të ty që e kitë thumë, sigurisht e din, është e fenomeni që përthirët hipoksia, një loj oksigeni i fshehun, që zvoglot gradualisht, nuk e merë vesh, mirë po tek ma vënd të shfaqin probleme seriose. Pra, nuk është kjo virus hajgare, sa ma i vogël që je, sa ma i ri që je, kalën pavrejtëshëm, mosha mesme, përveç nëse zgjina që di probleme shoqëruese, e kalojnë atë gjithashtu pak më mirë, dikush me shumë komplikime. Po mosha e vjetër, që janë mbi moshën 65 vjeçare, nuk e kalojnë lehtë, pra, nuk e kalojnë shumë lehtë, madje siç e kemi pa, e kalojnë edhe shkojnë me fatalitet. Pra nuk është një sen që dush me bëhaj gare, dikush me këtë gjatë, sepse baba jam për shembull, nëse nuk do ta kesh kalu mirë, sigurisht doktor kishte thënë që ka pasur smundje shoqëruese. Po ku kanë shqiptar moshë 72 vjeçare që s'ka smundje shoqëruese? Tonë kanë kapak diabete, kanë kapak tensionin në nol, mirë me që ato smundje shëshru që a imunet për vërnu dhe 10 vjetë, sepse nuk janë kritikë asë njona. Mirë po, me koronavirus, krej që ato theksuhet, krej që ato bohën të mërshme, rritët shëqiri, pro shkën diabeti dhe 20, 25, rritët tensioni, prej 140 dhe shkën 170, po gjitha këtu ndodhin, e tash, pëse mësë mu rrujt, pëse mësë mu angazhu maksimalisht si shëqni, që me pas një strategji, e unë nuk po shoh që na fatkeqësisht kemi strategji për këtë smundje, ndoshta kur gjatë tjetër, po tash jemi arë në një fazë që po thamë shpesh inshallah, na ruaj Zoti për budall ka pas. Strategjia është me mush sa më shumë klinikën infektive me pacient. Këqyre, tash, klinika është nashta mushu 90%, 95%. Tash, nëse dikush është një mastermind në institucionet tona që jo ka parashe që nuk ka mu mush 100% edhe s'kan me dek njerës koridoreve, unë ati ja heqi kapelen, sepse dhe matutje se në ka desi njerës koridoreve, pra dhe matutje ka ven në QKU-ke, nuk ka ven shumë, pra dhe matutje sistemi po përbim, pra nuk është që është bloku plëtsisht. Fatkecisht kena mjek edhe infirmire që po infektohen, e tash nuk e dim a ka mu, si më thonë, sa shumë kanë mu infektu, po këtë droja është, a ka me përbi sistemi, a s'ka me përbi. Jënë 257 personel mjekësor që jënë prejkë dheri tash me COVID-19, pra është një numër bukur i madhë. E cilë të në mëjë më të garantu ty, tash, se zakonisht kur smumi, të dojnë me nga përqy mjekët dhe infermjetët dhe infermjerët dhe, a mos si ta ka përcej, më nej, gripin i harrojnë a pak, po puna atyre është një punë spartone, pra na krejt rrumi ka pak, e ata kanë detyrë mu përbol me neve. Dhe më thonë, kërë shkojnë anë atje, aj me maske, pa maske, vërësit që zdo ta.
Po, po du me në nënvizuar një sanë, prof. Nëse i del mirë qeverisë, thëtë, okej, okay, pe përbinë sistemi, s'ka mungur patë sistemi, dhe më thonë, vdesin, se nuk është që s'kanë me vdekë, po nëse vdesin, duke marë terapinë, atëherë s'kemi që ka bojmë, se mundët me vdekë edhe në Amerikë, edhe ku dhe tjetën. Dhe më thonë, i shala nuk në ndodhë, me vdekë njerës që nuk mujnë me marë terapinë, se s'kanë ku mushtëri fizikisht, edhe nuk mujnë me marë terapinë, sepse këtë njerë këtë infermierë të infektu. Pra, që kjo është ajo ujnat në cilët ne punëtojmë. Nëse na sistemi e bërë, me kapacitetet ngarkume e gjitha ato, por e besaj që dhe tjetë kjo verë, korriko dhe gushti, si dhe tjenë, si më donë, make it or break it, me bërë ose mos me bërë. Pra, nëse na rrina, sepse shpërndorje masive me qapo e shohënë, pra, zakonisht 50% e testimeve janë pozitive, dhe tëtë përshpërndohet njërë disproporcionale me kapacitetet që i kena. Mirë për nëse arrim në spitali me përbi. Unë mëne që institucionet tëna ishtë duke mjavim përnu edhe spitaleve private, mi përgadit ambientet e tëne, sepse nuk e kuptoj pëse tash spitale private që janë hotelierin të asime që kjoken, nuk ka dhoma gati, dhe më nësë cilipi spitaleve private mi pas foku 24, që kanë mi trajtusi, se tretmoni nuk është në greqisht e pjetër. Do në tretmoni është para të tamol, oksigen, terapi, pasta janë qëto steroide, qëto deza, dhe emna të zëshmë mjekësis, nuk ka nëjë gjamë në shpik, ideja është me pas oksigen. Mi trajtu me oksigenoterapi, edhe mi avon antibiotik, simbuloj në për infekcionë në mjështë. Brat, falinderit shumë të rojna që të shërohesh mrena këty në 20 vjetëve të ardhshme. Po besoj që kam probleme më të mëdha se sa koronavirusi. Falënderit shumë që ishe me neve, Berat. U po prut. Mirë po shumë. Ciao. Folëm për, Berati përmendi disa probleme të shëndetësisë Kosovës. Pra, duket se po shkojna drejt një kolapsi, ose rëziku që të përballemi një kolaps shëndetësor. Qeveritë deri tash nuk është që kanë baku me ditë çka për shëndetësinë Kosovë e asë në Shqipëri. Kërkoj nga legjia të vendosin, të thrasin edhe doktor Fahriun, i cili ka edhe specializim në menaxhim shëndetësor. Qysh mund të përballet shëndetësia Kosovës? Unë besoj që, me këtë... unë përsëri po them që, domthonë, qeverit e Kosovës, pambarimisht, dhe më prej lufte e këtej, nuk e kanë trajtu prioritet shëndetësin. Nuk e kanë marë seriosisht shëndetësin, nuk i kanë trajtu seriosisht mjekët. Imaginoni, dhe më nësot kemi rrëth 300 mjek, 300 një mjek popullëtor shëndetësor të infektuar, të cilët më shkruin për dit, mes që kam aty, se edhe nuk mund të testohen ata që dëshirojnë të testohen, po vetëm ata që jenë, dëmonë, pjesë e kontaktit ose simptomatik, sepse edhe nuk mund të testohen as personeli shëndetësor, lemat e tjeret, ata punojnë me paga ekstremisht të ulta. Dhe ndoshta, dëmonë, edhe motivi për punë, sepse nuk mund të imaginosh që një njeri, një mjek kujdestar, një infermier kujdestar, të rri 12 orë roje kujdestar me ato roba, me maska, në një gjendje një temperaturë që farë është sot, dhe ata njerëz kanë halin se si të bajnë fëmijët e tyre, si të bajnë familjet e tyre. Dhe ndoshta edhe motivimi për puni ka bërë ata që të keni mbrojtje jo të kujdeshme për vetën e tyre, mund tjetë edhe përshka këtë pajisive të pamjaftushme. Por, që ta dini dëmanë, numri i punëtorve shëndetësor që jenë COVID pozitiv, që kanë kalu COVID-in, ose jenë aktualisht, është duhet jetë shumë fish më i malë. Unë besoj që, unë përsëri mendoj se qeveria në këtë stadë që jemi, ka pak punë në menaxhimin e COVID-it. Menaxhimi i COVID-it është në duart e ekspertve. Unë përsërim i thtarja saj që edukimi dhe vetëm edukimi popullatës, si ata vetë të kujdesen për shëndetin e tyre. Sidomos ata me risk të lartë, sepse Berati praktikisht nga përvoja që pas ka marrë, dhe ma këtë njari indite si tishte një mjek nga
për shkak të prindërve që ka atjera, sidomos ata me risk të lartë duhet të jenë jashtëzakonisht kujdesshëm për veten e tyre, por edhe të tjerët për ta. Dhe unë mendoj që domthon masat policore, masat dënuese, masat ndëshkimore nuk do të na sillin parandalimin e kollapsit. Parandalimi i kollapsit është edukimi dhe vendisimi i qytetarëve, i secilit qytetar që të kujdeset për veten e vet. Dhe ky kujdes mendoj është i thjeshtë, distancimi dhe aty ku s'ka mundësi me u distancu me vendos një mask, të cilin shumicën e herave në Kosovë me asë sa shoh, ose nuk e vendosin fare, ose e vendosin gabimisht. E vendosin keq. Dhe më thonë, dhe ne, si thuash neve na shpëton me këta numra, të cilët ndoshta nuk guxojmë i quajt vogël, po karshi vendeve shumë të zhvilluara janë shumë atë vogël, na ka rujt, si të themi Zoti, si të themi na ka rujt ky statusi demografik, popullata më e re e tjera, përndryshe sa për kujdesin që kemi tregu ne si popull që shof për ditë, ne do të kishim ekstremisht numër më të madh të viktimave dhe të infektuarve. Nisoj është situata me... Dhe unë besoj që përsëri i takon institucioneve shëndetësore, jo ministrisë, po institucioneve shëndetësore që të bëjnë triazhimin më të mirë të pacientëve, sepse e para e punës Organizata Botërore e Shëndetësisë ka qartësuar qartë indikacionet se kur një pacient duhet të hospitalizohet. Dhe ata me shkallë të ultë të smundshmërisë nuk hospitalizohen fare, si që është puna e Beratit që ishte. Ata me shkallë të moderuar në qoftë se kanë saturim oksigjeni mbi 90%, edhe ata shumica për i tyre nuk hospitalizohen, dhe dhe më thonë ngelin numri i pacientve për hospitalizim ngelet më i vogël, duke pas parasysh edhe spitalet rajonale që kemi, të cilat ato vende, ata shtretër që kanë oksigjen duhet të aktivizohen. Atëherë unë jam shumë duket. nuk janë aktivizuar sepse unë me sa diu nuk ka të shtruar në asnjë spital rajonal dhe kjo është domthonë dobësi e menaxhmentit sigurisht, sepse një pacient me COVID pozitiv nga PEA, i cili është me simptoma të lehta, i cili ka nevojë ndoshta për këtë terapinë që tha Berati, ndoshta edhe për oksigjen, në shkallë lehtë nuk ka nevojë ai të transferohet në Prishtinë. Doktor Fare. Dhe unë besoj, megjithatë unë jam optimist, gjithmonë optimist kam qenë jetë, dhe unë besoj se Kosova nuk do të ketë kolaps. Unë besoj se nuk do të ketë kolaps. Doktor Fare, klinika infektive është pothuajse mbushur me pacient. Janë dikon afër 111 pacient që janë të shtrirë në klinikë infektive, janë dikon rreth 500 shtretër në qendrën klinike universitare të Kosovës që mund të pranojnë pacient me COVID-19 nëse lirohen edhe klinika tjera për t'i alshuar vendin këtyre që janë të prekur me koronavirus. Jo, edhe jeni njësi fushës, ekspert i fushës, keni studiu në menaxhimin e shëndetësisë publike. A mundet kjo sistem shëndetësor me e përballu këtë fluks të pacientve në kohën kur qeveria ka heqë të gjitha masat edhe ka leju që po më duket hera vendimi fundit është të grumbullohen deri në 50 persona. Unë mendoj pika e parë që gjërat nuk duhet të shkojnë bardhëze. Duhet një analizë thellë, domethënë profesori ka të drejtë kur thotë që statusi demografik i popullatës, domethënë në Kosovë, statusi demografik i Kosovës, domethënë në aspektin e popullatës, moshës mesatare të popullatës në Kosovë është i favorshëm. Në krahasim, domethënë me këtu në Gjermani, për shembull, ne kemi në Gjermani mbi gjysmën e popullatës që janë mbi 65 vjet. Domethënë edhe në këtë aspekt, domethënë edhe krahasimi i numrit të vdekurve për 1 milion banor nuk është shumë ndoshta e qelluar për shkak se mosha mesatare të vdekurve në Gjermani është nga COVID, thyen 9000 persona, është 82 vjeç. Domethënë këta gjithë kanë qenë persona që kanë pasur edhe dy të sëmundje shoqëruese dhe kanë pranuar me që thatë tërë trajtimin adekuat shëndetësor dhe në fund nuk e kanë bjetuar. Dhe më thonë, në Kosovë ne kemi për fatë të mirë një popullat të re, atje mosha mesatare është 9-30 vjetë, dhe ndoshta kjo e lehtëson paka shumë dhe punë në sistemi shëndetësor. Mirë po, prapë se prapë, kapaciteti i sistemi shëndetësor në Kosovë do të jetë i përgatitur për një
numër më të madh të infektuar, ndoshta edhe atë personave që e zhvillojnë komplikimet dhe smundjen e rëndë nga COVID. Unë mendoj se të gjithë ekspertët e fushës në Kosovë, përfshirë mjekët klinicistë, por edhe ata që bëjnë planifikimin, duhet që të përgatisin kapacitete dhe të decentralizojnë, do më thënë, shërbimet në aspektin e ofrimit të mjekimit adekuat në Kosovë. Ashtu, në këtë aspekt, profesor Bartol ka të drejtë, duhet të qartësohet dhe më lejo të them, në shumicën e klinikave në Gjermani, në 95% të klinikave në Gjermani, nuk keni repart të infektologjisë, do më thënë nuk ka repart të smundjive infektive. Në të gjitha klinikat ka qenë një repart i cili është përgatitur për smundjen COVID-19. Do më thënë, ju me do mos duhet të kemi mjek infekt që duhet të jenë specializuar në për smundje infektive për të trajtuar smundjen. Do më thënë, të gjithë mjekët duhet ta kenë atë përgatitjen fillestare për mjekim intensiv të këtyre pacientëve, si dhe për trajtimin adekuat në fillim në qendrat emergjente sa të pranojnë ta pacient. Numri aktual i të infektuarve në Kosovë, me që thatë nuk është ende i madhë. Unë nuk e di pse, arsyet pse ka shumë pacient janë në klinikë infektive mirë, por nëse është e vërtet ajo që po thuhet që edhe pacientët me simptoma të lehta, dhe më thënë, janë të shtrua atë, kjo është një gabim. Dhe më thënë, këta pacient duhet definitivisht të lirojnë, dhe më thënë, të lirojnë hapsirat për pacientët që pastaj më vonë zhvillojnë një sëmundshmëri, një aspekt, dhe më thënë, klinik më të rëndë të sëmundjes. Tauland, bazuar në këta në qëka është duke ndodhur edhe në Kosovë dhe Shqipëri, po edhe në botë, e ardhmja sidomos sa i përket shkollave, sa i përket rikthimit të normalitetit. A guxoj me parashiku se çysh do të shkohet, për shkak se ka planifikime edhe të Ministrisë së Arsimit edhe institucioneve tjera që po shkojnë në ty drejtime, në njërën që t'i kthejë normalitetit, e në anën tjetër edhe një opcion po e lënë të hapur që të vazhdohet edhe mësimi në distancë, edhe forma tjera të realizimit të punëve duke u qëndruar në shtëpi. Cila qysh mund ta shohim të ardhmen gjithmonë bazuar po them në numrat që i lexoni ju edhe në rezultatet që po dalin për çdo ditë në revista shkencore të fushës. Ka një që, beteja me COVID-in të përfundoi në tre raste. Në rastin ku një arrim imunizimin e tufës, pra çdo shtet arrit atë nivel infeksioni që popullata ka arritur atë që quajmë imunitet tufës. E dyta, kur kemi zbuluar një vaksin, por personalisht unë e shoh shumë lart, pasi duhet kaloj disa testime para se të arritë, dhe zakonisht një vaksin merr 7 deri në 10 vjet, dhe për më tepër kur flasim për një vaksin që do aplikohet në gjithë botën, personalisht e shoh si diçka të largët dhe jo periudhë 12 apo 24 mujore. Dhe rasti i tretë është kur zbulojmë një medikament efikas. Dhe do një nga këto tre skenarët, besoj se bota në mendimin tim personal duhet të investojë shumë edhe tek trajtimet, gjetja trajtime efikase, jo vetëm testimi i trajtimeve aktuale, po edhe trajtimeve të reja. Atëre ne do si thua do kemi shpëtuar në thonjza nga COVID-i. Sigurisht që të treja këtoja për momentin duken shumë larg qoftë për Shqipërinë edhe për Kosovën. Dhe në mungesë një strategjie nga ana e qeverive si të Kosovës, si Shqipërisë, është shumë e vështirë të japësh rekomandime, përveç se unë duke parë numrat besoj që sot vendi si Shqipëria dhe Kosova është në një situatë kritike, po shikoja të numrat që janë 100 çdo ditë, duke patur nivelin e testimeve që bëhet në këto vende. Prandaj mendoj që është shumë e rëndësishme që të fillojë masat mitiguese ose lehtësuese për ta thënë në shqip. Ndoshta një pjesë administratës të lejohet të punojë nga shtëpia, të krijojnë kushte distancimi fizik, universitetet në mendimin tim, sikurse ne jemi përgatitur këtu në Zvicër, jemi përgatitur për një kohë të gjatë që të punojmë nga shtëpia. Dhe Universitetet në Shqipëri dhe në Kosovë duhet përgatiten për mësimdhënie online në muajt në vazhdim, pasi vërtet të rinjt nuk kanë asnjë problematik, pasi shfaqin simptomatik të lehtë, por mund përbëjnë në vektor të rëndësishëm të transmetimit dhe përhapjes së infeksionit.
Nga ana tjetër, unë besoj që si Shqipëria dhe Kosova, duke parë këto numra, po sigurisht të duhen analizuar dhe duhen shikuar nga një grup ekspertësh nga terreni. Besoj që është shumë e rëndësishme që spitalet të krijojnë protokollet e sigurisë, mundësisht të krijohet mundësia për telemedicinën për pacientët që nuk është e nevojshme që të vinë në spital. Nga ana tjetër, një pacient që shtrohet në spital duhet kaloj fillimisht një testim dhe mbas të kalojë në spital, pasi kjo bën që spitalet kthehen vatra infeksioni, sikur se ka ndodhur po ndodh sot në Shqipëri që sotoja është vatra më e madhe infeksionit COVID dhe madje edhe një mjek, ish profesori im, ka ndruar jetën nga COVID. Dhe në këtë aspekt, ky është mesazhi im që dua t'i jap. Dua t'i jap që ne mund të flasim këtu, mund të japim ide tona, mund të japim mendimet tona, po kjo strategji faktikisht duhet varet nga kapacitetet që ka çdo shtet për sa i përket spitalore, demografisë, kapacitet ekonomik, resurseve humane, pra sa mjek dhe infermier ka, spitalet që domun këto stafet duhen trajnuar, sikur se tha edhe ish kolegu, këta dhe kolegu në studio që duhet trajnuar jo vetëm spitali infektiv. Nuk ka në asnjë vend botës që spitali infektiv shërben si qendër për të mjekuar këta pacientë. Vetëm në Shqipëri dhe në Kosovë ndodh kjo dhe nuk e kuptoj ende pse ndodh. Pasi ata domun COVID është një sëmundje sistemike, nuk është HIV-AIDS-i që mund të trajtohet në spitalin infektiv. Pra kërkon një qasje multidisciplinore. Pra në këtë aspekt kjo është thirrja ime për Shqipërinë dhe Kosovën, të ndërtojnë të dyja sa nuk është vonë një ekip ekspertësh, në radhë të parë edhe epidemiolog, pasi kur kemi një smundje të zëmrës shkojmë të kardiologu, apo të, kur shkojmë për operacion shkojmë të kirurgu, kirurgu i epidemisë është epidemiologu, dhe për shumë Shqipëri, Komiteti e Ekspertëve që jep këshillat dhe këshillon qeverin nuk ka asnjë studiues të epidemiologjisë në komitet. Nuk e di në Kosovë në qëse në gjë e tjilë është, po në qëse është, atëherë dhe Kosova duhet pa tjetër që të reflektojnë dhe të marrë masat. Në qëse shikojmë Greqinë, Greqia është drejtuar nga një epidemiolog dhe sot ka një nivel infekcioni shumë të ulët. Në qëse shikojmë Zvicrën, gjithashtu ka kryuar një komitet me në krye epidemiolog. Në qëse shikojmë Suedin, që e marrim edhe sot shumbull ende në mbar bodën, drejtohet nga një epidemiolog. Gjermania drejtohet nga institucion një epidemiologjisë, pra gjithë bota ka vendosur epidemiologjin ose të pak në shtetet e sukseshme. Shtetet cilat sot kanë probleme dhe po izolohen gjithmonë më shumë nga bota, për shembull Shqipëria sot nuk mund të thojë, qytetarët shqiptar nuk mund të thonë jashtë Shqipërisë sot për Bashkimin Evropian, sigurisht vjen edhe nga ky keq menaxhim. Doktor, fare ishte njoftimi i fundit se nëse ju vinin në Kosovë do të ktheheni në Gjermani dhe do të mbylleni atje për një 2 javë. Është kështu njoftimi i fundit nga shtetet e BE-s, përfshirë edhe vendin ku jetoni ju? Kjo është e vërtetë, domethënë që nga 27 qershori edhe në Berlin, domethënë kemi rregullat e reja, domethënë një urdhëresë të re që ka të bëjë me mbrojtjen nga sëmundjet infektive dhe të gjitha shtetet e Ballkanit janë të renditura në shtete që kanë rrezikshmëri të lartë të përhapjes së sëmundjes. Dhe tash për shembull, nëse unë vi në Kosovë, atëherë kur të kthehem duhet që të futem në karantinë për 14 ditë. Nuk ka qenë kështu para 27 qershorit. Kjo është nga para 50 vendosur domosdoshmë kështu. E dyta mundësi është që ka disa përjashtime të vogla nga kjo rregull dhe janë për shembull disa personat që janë e kanë të pa tjetër të punojnë për shërbime diplomatike si dhe personeli shëndetësor, mirë po kjo është kufizuar të personeli shëndetësor për shkak se ata duhet të dokumentojnë që 48 orë për para hyrjes në Gjermani ta kenë një test negativ të zhvilluar nga një laborator i cili është i licencuar të them ashtu nga një shtet i Bashkimit Evropian që për neve thotë që vin nga Ballkani domethënë gatë se është e pamundur. Në moment kur futesh në Gjermani nëse bën këtë test, kjo nuk do të vlej për shkak se prapë se prapë duhet të vetizolohesh ose të futesh në karantinë. Mëshi vjen që qytetarët e Kosovës që jetojnë në diasporë po ju vështirësohet ardhja e tyre në Kosovë, pra edhe për shkak se Kosova po dështon në menaxhim të suksesshëm të pandemisë. Po, doktor, për juve,
Apo dëgjohme? Edhe një dëgjoj. Po mirë, do të thonë, po ju vështërsohet jeta e qytetarëve të Kosovës që jetojnë jashtë, pra po do të ketë pengesa për ta dhe më të mëdha për të ardhur këtu. Ka pas edhe disa nga diaspora që kanë thënë se skuqzojnë me ardhur këtu për shkak se rrezikojnë që të mbesin kejt verën ose deri vitin ardhshëm këtu dhe po friksohen. Jo, kjo nuk është e vërtetë. Do të thonë, ky lajm nuk është i vërtetë. Mund të kthehesh, nuk ka ndalim të udhëtimit. Ti mundesh të vizitosh, domethënë, shtetet e Ballkanit, nuk ka një ndalesë të përgjithshme të udhëtimit. Mirë, po kjo është çdo person që udhëton në shtetin e rrezikon që pastaj shteti i Gjermanisë nuk e ka për detyrë që të kthej të riadhësoj këtë qytetar, domethënë, ai qytetar pastaj duhet të bëjë zgjidhje vetë të kthimit në Gjermani dhe pas kthimit këtu duhet që të karantinohet për 14 ditë. Doktor Gani, çu shëni jo po shkojmë drejt fundit verës edhe cila do të jetë strategjia e shtetit Kosovës, e Ministrisë Shëndetësisë, e Ministrisë së Arsimit, që të bëhemi gati që virusin ta përballojmë edhe në vjeshtë edhe në dimër edhe në shtatë vitin e ardhshëm. Doktor Taulanti tha që duhet me prit në shtatë 7 deri në 10 vjet për me dalë një vaksinë suksesshme. Duke qenë një virus i panjohur, duke qenë një virus që është fazë për herë të parë në botë, duke filluar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë ku për mendimin tim se kam ndjek nga afër ka bërë gabime klasike, elementare, në dhenjën e këshillave të cilat i kanë ndru disa herë. Në mënyrë reflektive, kanë gabuar edhe institutet kombëtare të shëndetit publik të vendeve relevante, si që është Kosova dhe Shqipëria, dhe përrjedhoi ato edhe kanë humbur pak besimin e popullatës, e të mos me ato, jo e kemi një pik për dy javë, jo masën e edhe dy javë tjera, dhe që në fillim me thotë vërtet e më duke mos qenë fare ekspert i fushës, i kam bo publike qëndrimet e mija se virusit dhe jetë këtej dhe nuk ka dëmonë, nuk zhduket këj virus. Dhe ne, unë besoj që kjo do të vazhdoj kështu si qemi. Unë menoj se në vendet tona me karakteristikat tona që i kemi, sepse gjdo vendi ka karakteristikat e veta. Dhe ma unë mendoj se ne do të vinë, ne veç kemi ardhë në strategjin e Suedisë. Dhe ma Suedia, fillimisht ju ka thonë njerëzve, mos dilni në vende publike, bartni maska, futuni në restorane, po jo ma shumë se 50 veta, jo ma shumë se 2-3 veta në tavolin, merni take away që ka të mundeni, punoni nga shpia, dhe tash ne atëherë kur kishim më pak raste, ishim komplet e izoluar, tash që kemi plët raste, ne kemi masat restriktive, më të vogla, se Suedia, dhe ma ne kemi mritë e Suedia, tash edhe Gjermania kam rritë në planin suedez, të gjithë jemi këty në planin suedez. Sepse, edhe të ne, dhe më thonë, atje ndaluan të ubimet ma shumë se 50 veta, ne e kemi ma shumë se 50 veta tash. Unë mendoj se qeveria nuk du me akuzu qeverin. Qeveria duhet të vedisoj qytetarët, populata duhet të aketë situatën e duhur të veta, të mos e rizikoj vetën, dhe mon, kjo është sikur puna duhanit, dhe mon, që ne ju themi njerëzve, mos pini duhan, po diku i ti teket pin. Është problem polici me ndjek qytetarin 24 orë, kur po e shkel regullin. Është koqa problem, për mendimin tim. Dhe unë mendoj që, dhe mon, menaxhimi i institucione publike, shëndetësore dhe private, duhet jetë më i mirë konform rrethanave të krijuara. Dhe unë, me gjithatë, nuk jam për masa restriktive, për masa mbyllë, se unë mendoj është absurd me ndalë levizjen e qytetarëve në mes dy vendeve që jenë Covid pozitiv. Dhe manë, qytetarët e Kosovës me shku në Durrës ose i Durrësit me arën Prizren, kur në dy vendet ka plët njerëz me Covid pozitiv, mund duket shumë absurd, sepse a i do të abartë, si kur me arët për i Prizrenit në Prishtin, në qytetarë, virusin, si kur me arët nga Tirana në Prishtin. Dhe ne du të jemi pragmatik në këtë drejtim. Unë mendoj që me gjithate virusit do jetë këtej, dhe unë mendoj që du të komiteti i ekspertve, me dhonë fjallin e tyre, për a i me qeni proces dinamik,
Ne nuk mund, unë besoj që ne, edhe ai komitet, edhe OBSH-ja vet, duke qenë virusi i panjohur, ne nuk mund të japim rekomandime për muajin shtator se çka do të ndodhë. Dhe ma mund, ne mund të japim rekomandime për këta muajt që jemi, dhe tu e pas situatën, dhe ma duke pa, duke ban, nuk, sepse ne nuk e dim. Po projekcioni i përhapjes geometrike në Kosovë është i mundshëm, sepse numri të infektuarve është në trend të rritjes, dhe ne besojmë që, po për mua personalisht, dhe ma thonë, numri të infektuarve ka më pak pesh në këtë moment. Ka pesh numri i të smurve rënd, që e në ata, dhe ma thonë, të moderuar dhe të rënd, dhe numri të vdekurve. Dhe unë besoj që Kosova, me gjithatë përsëri për shkak të faktorve demografik, do të kaloj, sepse duhet të kemi një diçka të qartë. Shumica e njerëzve nuk e thonë, nuk e di pse nuk e thonë. Smundjet virale, gripi sezonal. Unë kam qenë drejtor klinike në 3 mandate. Nuk ka pas, domthon pranë verë ose vjesht ose kur është faqja ai grip, që s'janë hospitalizu 10 pacient me smundje kronike, të cilët kanë qenë me insuficiencë kardiake, për shembull 10 vjeçare, 15 vjeçare, të cilët janë përkisuar nga gripi sezonal, dhe shumë nga ata na kanë vdekë në spital. Dallimi ka qenë, nuk po tërheq paralele ndërmjet gripit sezonal dhe koronavirusit, i cili duhet jetë duke të jetë më virulent, më i rrezikshëm, jo edhe në masa shumë të mëdha, po diçka më i rrezikshëm se ky tjetri, por ata njerëz nuk janë evidentuar në përfletëlshime si vdekje nga virusi. Kur janë bërë fletëlshimet e spitalit, ata janë shkruajt insuficiencë kardiake NYHA 4, ka ardhë fibrilacion atrial, diabet, gjendje mas infarkti, dhe ky ka qenë ajo fleta e vdekjes që ja u mbushin nëpër spitale, dhe ky ka qenë fletëshimi. Dikun në mes të fletëshimit është shkruajtur që gjendja e këtij pacienti është përkeqësuar për shkak të një gjendje gripale. Tashti, domethënë pavarësisht nga diagnozat që kanë këta të smur, ai pacient që këta që kanë vdekur, që me gjithate jenë numra të mdhaj për neve, sepse e thash edhe njerë, edhe vetëm një pacient nëse vdes nga Covid-i është shqetsuse, këta të gjithë atribuohen si shkaku i vdekjes Covid-19. Pavarësisht që pacienti ka vdek nga infarkti akut i miokardit, i cili vdekshmërinë ka para Covid-it në Zvicër, ku është doktor Taulanti, e ka 4%, e ka, domethënë në vendin me mjekësinë më të mirë në botë, e ka 4%. Dhe këta pacient në qoftë se kanë rezultuar COVID pozitiv, janë regjistruar si të tillë. Unë me gjithatë i takoj asoj shtresës optimiste që ne do të kalojmë mirë, dhe nga fillimi e kam thonë do të kalojmë mirë, tashti menaxhimi i spitaleve duhet jetë në këtë pikë, edhe qeveria duhet ketë kujdes në menaxhimin e shtretërve për COVID-19. Dhe nuk duhet lej, domthonë nuk duhet të stërmbush një spital dhe të lej spitalet tjera bosh, të cilët kanë oksigenoterapi, besoj të gjitha dhe ekspertë. Tauland, a ka rrezik që të kthehen masat, të kthehet karantinimi, të kthehet izolimi, të kthehet mbyllja e qyteteve, e shteteve, për shkak të rritjes së numrit të infektuarve, apo ne do të shkojmë kështu në mënyrë të natyrshme duke u përballur me COVID-19? Besoj që kjo është një situatë dinamike dhe varet nga strategjia që përzihet çdo vend. Besoj që duke parë situatën të paktën për Shqipërinë që unë e njoh shumë mirë, jam i sigurt që do shkohet drejt masave restriktuese, shtrënguese më vonë, për shkak se situata ka dalë jashtë kontrolli. Duke parë Kosovën që është pak a shumë me të njëjtat numra, besoj po sigurisht që uroj që masat shtrënguese mos interpretohen në izolim ekstrem sikurse u bën. Masa shtrënguese unë kuptoj pikërisht distancimi fizik, mos grumbullimin, dalja, lejimi daljes, po mos, domethënë njësoj sikurse u zgjodh në modelin zviceran apo modelin gjerman, dhe jo modeli shqiptar që ishte një model absurd. Por unë uroj që ne mos të arrijmë atje. Prandaj është shumë e rëndësishme të marrin masa sa nuk është vonë, me qëllim që të shkojmë paralel me pjesën tjetër të Europës ku dhe ne aty duam të aderojmë.
Në qovë se ne themi që duhet të shikojmë kapacitet spitalore që ka Kosova dhe Shqipëria, duhet sigurohemi që edhe në qovë se bëjmë një spital privat apo një spital tjetër publik në dispozicion të pacientëve COVID, duhet krijojmë kushtet në këto spitale që sigurojnë që infeksioni nuk përhapet. Italia këtë problem pati që lejoi përhapjen e infeksioneve në spitale dhe shumë pacientë tjerë kronik që kërkonin të merrin trajtim për një patologi tjera u ballafaquan edhe me infeksionin COVID. Është diçka kulturore në Shqipëri faktikisht, besoj që duhet të jetë ngjashme edhe në Kosovë, është që ne nuk është se e kemi kujdesin për moshën e tretë si kurse e ka Zvicra apo Gjermania. Nga eksperienca ime në Shqipëri, shumë në qovë se është mbi moshën 65 apo 70 vjetës një person, dhe është një qendje të rëndë përgjithsisht nga familjarët si konsiderohet si tashmë i ka kaluar mosha dhe shumë pak herë çohet në spital. Një gjë që nuk ndodh në vendet e botës së zhvilluar. Dhe ndoshta prandaj dhe impakti që shikojmë sot i Covidit do të ndjehet edhe më i ulët dhe kjo është një aspekt që duhet konsideruar në vendet si Shqipëria dhe Kosova. Prandaj në këtë aspekt unë nuk e di përse në Kosovë që se janë vendosur protokollet e sigurisë në të gjitha spitalin për shqiptarët këtu spitalin në Prishtinë, në Shqipëri nuk janë vendosur, janë copy paste, pra kopje të protokollave kineze që kanë një strukturë komplet spitalore dhe flasin për dhoma temperaturës, për dhoma aerimi që nuk ekzistojnë në Shqipëri, duke sjellur edhe në këtë mënyrë një tjetër çorientim të personelit mjekësor. Edhe në biznese janë ndarë protokolle, plagjatur të protokolleve kineze, kur struktura e bizneseve në Shqipëri është ndryshme dhe duhet bërë edukimi, pilotimi mundësisht, pra kur ishte izolimi për 2 muajsh, duhet bërë pilotimi që të kuptonin që sa a funksiononin këto masa që drejtoheshin për biznese. Dhe në Shqipëri shohim që sot për shembull shumë veta nuk mbajnë maska ku ka në tek shicat apo nga ana tjetër nuk kanë ende nuk kanë këto alkolin për pastrimin e duarve etj etj. Gjëra nuk është risit e shqiptarës, kështu që ka gjë fillim. Pra dikush ne kam dëgjova edhe dy javë më parë që ishte skandal me një plagjatur, 7 plagjatura në fakt ministrit arsimit në Kosovë që ishte e patolerueshme. Do të fol konkretisht mos përmend me emra, doktor Beqa. A ka rrezik kthehen masat edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në vende tjera bazuar në numrat që po i shohim, rritjen e rasteve me COVID-19? Shikoni, para se të përgjigjem në pyetjen tuaj, unë të dëshiroj të them edhe dy fakte që janë shumë të rëndësishme. Ne nuk duhet në asnjë mënyrë të relativizojmë pasojat shëndetësore të kësaj smundje, duke krahasuar me smundje të tjera për shkak se kjo është, nuk mundemi të bëjmë krahasime, do të thonë, me një sëmundje cilë është e rejnë, me një shkaktar sëmundjes, i cilë është parasitur për herë të parë në nëntor të vitit të kaluar, dhe kjo të krahasohet tash me gripin sezonal në aspektin që për gripin sezonal kemi edhe një vaksin, e pastaj kemi edhe një menaxhim ndrysh të situatës në krahas me COVID-19, ku nuk kemi as vaksin, as terapi, dhe vetë një metodë për trajtim është domethënë parandalimi, faktikisht vetë një metodë për mbrojtje nga kësaj sëmundje është parandalimi. Domethënë duhet të jemi të kujdesshëm për krahasimin e numrave. Dhe e dyta, unë mendoj që nuk mjafton vetë testimi në aspektin e një organizimit një kampanje mediale apo në aspektin e zbatimit e botimit të një manuali. Mirë, por ne do në thënë të gjithë, por edhe institucion në vend qanti duhet që të sigurohen që këto masa, do në thënë mbajtja e maskës, distancimi social, si dhe mbajtja e higjienës edhe të zbatohen, do në thënë, shembulun për përmend në Gjermani, nëse në vendet në cilat duhet të bartët maska, nuk ke gjendet një person që nuk e ka maskën, dënimi është 500 euro, ndërsa nëse një institucion, dhe më thënë një restaurant apo një kafeteri nuk i respektojnë maskat, dënohet deri në 25.000 euro. Po ashtu, edhe nëse një person kthehet nga vendet që kanë rrezikshmëri të lartë të përhapjes së virusit dhe nuk lajmërohet te autoritetet, po ashtu mund të marrë dënim deri në 25.000 euro. Do të thonë në njërin anë kemi mos të edukuese, mirë po në anën tjetër kemi
ato masat e domthon dënimet për ata që nuk respektojnë rregullat. Për shkak se në këtë rast si rrezikohet shëndeti i popullatës jo vetëm një personi. Ndërsa se për këtë asaj rreziku sa do të kthehen masat për Gjermani, unë mund t'ju them që tani që nuk do të ketë një mbyllje të plotë të komplet shtetit. Tani masat janë decentralizuar në mënyrë totale, domethënë tani çdo vatër infeksion në secilin region që paraqitet, atje do të zbatohen masat. Siç që ka ndodhur me një qytet i cili quhet Gütersloh, ku në një zinxhir të thartorëve të kafshëve ka ndodhur një shpërthim ku janë infektuar diku 1553 persona dhe aty janë marrë masat, aty ai qytet është mbyllur domethënë dhe aty zbatohen masat restriktive që mos të përhapet tutje domethënë virusi, ndërsa as në regionet tjera nuk ka domethënë asnjë zbatim të masave që zbatohen në regionet e caktuar ku ka shpërthyer domethënë kjo vatra infeksionit. Se çka do të ndodhë në Kosovë dhe në Shqipëri, unë mendoj që do të shohim ditë të ardhshme dhe mendoj që do të kemi një rritje edhe më masive të rasteve të infektuara. Shikoni, nëse tani do të kishim më shumë testime, unë do të mendoj që numri i të infektuar në Kosovë do të jetë shumë më i madh. Nuk e di se cila është poenta dhe cili është kuptimi asaj që është zvogëluar numri i testimeve në Gjermani. Ende është duke vazhduar domthonjë testimi masiv. Çdo javë kemi dikon rreth 250.000 deri në 300.000 testime, edhe pse numri i të infektuarëve në javën e fundit, në 7 ditët e fundit kemi pasur 3001 persona. Në Berlin me 4 milion banor, 7 ditët e fundit kemi pasur 281 të infektuar, edhe pse kemi pasur testim të njëjtë sikurse në muajin e mars dhe prill. Tauland, kemi pas një mungesë bashkëpunimi ndërmjet Kosovës edhe Shqipërisë, ndoshta për shkak edhe të ish qeverisë, për shkak të problemeve politike. Pyetja e fundit për Sandra është: a ka mundësi edhe sa është e mundshme që të ketë bashkëpunim ndërmjet Prishtinës edhe Tiranës, ndërmjet dy qendrave klinike universitare, ndërmjet mjekëve dhe shkencëtarëve që të koordinojnë edhe të bashkëpunojnë në tejkalimin e kësaj situate, për shkak se duket që bashkëpunimi në secilin fushë, Kosovë-Shqipëri, është gati te zeroja? Unë besoj që kjo vjen në problem politik, pasi nuk besoj që ka ndonjë problem në nivelin e mposhtme për bashkëpunim. Këtë gjë që në fillim të epidemisë madje, kur kam qenë i ftuar në televizionin shqiptare, e kam kërkuar që në fillim që Kosova dhe Shqipëria, edhe mundësisht edhe Maqedonia, të koordinoheshin së bashku, pasi për një epidemi, sikurse është edhe SARS-CoV-2-shi, kufi nuk ka kufi. Pra, Maqedonia apo Kosova për Shqipërinë është një, pasi në qoftë se hyn një person i infektuar nga këto zona, kalon infeksionin, importon infeksionin. Për më tepër që po flasim për dy shtete që duhet ishin një. Pra në këtë aspekt unë besoj që një menaxhim dhe koordinim i Shqipërisë dhe Kosovës në përballje në Covidit, që vjen në nivele fillimisht politike dhe më pas zbatohet në nivele të poshtme, dhe ishte diçka shumë frydënse, jo vetëm në uljen e nivellit të infekcionit dhe përballimin e shtrimeve spitalore, por nga ana tjetër edhe një fuqizim për ekonominë e të dyja vendeve me qëllim që të mos për shkak të izolimit tashmë që shikohet nga vendet e Bashkimit Evropian. Unë besoj që është e vonuar, uroj t'i thrasin mendjes fillimisht politikat e Shqipërisë dhe Kosovës, pasi po ulën ata në tavolinë dhe arrin krijojnë një platformë për bashkët, jam i sigurt që bashkëpunimi në të gjitha sektorët e tjerë nuk është se do të mungojë. Faleminderit. Po doktor? Është e fundit apo? Po e fundit. E fundit. Domethënë para se të jap një apel të fundit, doktor Beça, krahasime duhet bëjmë. Ata që merren me shkencë bëjnë krahasime. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës vitin e kaluar kanë ndek 61.000 pacient nga gripi sezonal. Jo numra, shifra. Askush nuk tha që COVID-2 është i barabart me të, po duhet krahasohen. Gjithmonë duhet krahasohen edhe Kosova me Suedinë edhe me ata që të vim të një konkluzion. Unë si përfundim do të thonë kam 2-3 apele, para qytetarë të jenë shumë të kujdesshëm, të zbatojnë, megjithatë të zbatojnë në përpikri të gjitha rekomandimet, të mos presin të dënohen, në mënyrë që të parandalojnë valën e mbetutjeshme për hapje se infekcionit, në mënyrë që të parandalojmë, kolapsin e sistemi shëndetësor. E dyta apeloj të
qeveria që të ketë një qasje në spitalet regionale dhe në klinikat e qendrës klinike universitare që kemi një menaxhim më të mirë në kuptim të distribuimit dhe të bërjes së protokolleve se cilët pacient duhet të hospitalizohen. Dhe është shumë e rëndësishme që të bëhen protokollet cili pacient duhet të hospitalizohet dhe cili pacient duhet të vijë nga spitali rajonal në qendrën klinike universitare në mënyrë që të shmangim kolapsin ose krijimin artificial të kolapsit, se mund të krijohet në këto rrethana ka gjithçka edhe krijim artificial i kolapsit. Dhe e dyta apeloj te qeveria që të mos shkojnë shpe, por të rrijë aty brenda, deri sa të rregulloj çështjen e pagesës ekstremisht të padinjitetshme të punëtorëve shëndetësor, të cilët në kohën e pandemisë, pas një dyshim janë heroj e këtij vendi, sepse të rrish me mask 12 orë në shërbim të pacientëve duke rrezikuar jetën tënde, të familjes tënde, të prindërve tu, siç bëjnë sot punëtorët shëndetësor atje, dhe të kenë në mendjet e tyre për 12 orë se si do të mbajnë familjet e tyre, nuk e lejon komoditetin as të deputetëve, të cilët e quan gabimisht ligjin e pagave, bën gabim, ata duhet ndihen shumë keq, pra kuvendi duhet mblidhet me njëherë të rrijë aty brenda 40 orë, 200 orë derisa ta rregullojnë dhe qeveria derisa të bëhet ai ligj të ndërmerr masa urgjente në mënyrë që me forma stimuluese ose të tjera të stimuloj punëtorët shëndetësor të cilët jo vetëm që janë herojt të kësaj kohe, por janë edhe si të thuash njerëzit që rrezikojnë familjet e tyre, jo vetëm veten e tyre dhe të cilët duhet të motivohen sa më shumë në mënyrë që të mos jenë edhe vatër infeksionit, sepse duke punuar në kushte të tilla, me paga të tilla, ata nga demotivimi mund të kenë edhe masa jo adekuate mbrojtëse. Doktor Fare, po atë diçka për të shtuar? Po, është e fundit. Do më thënë, nëse edhe bëjmë krahasimin, me gjithat, me gripin sezonal, do më thënë, nëse në Shtetet Bashkuara të Amerikës ka pas 6.000 vdekje vitin e kaluar, atëherë, ne kemi vetëm për 2 muaj në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dy fishin atyre vdekje, ma 120.000 vdekje. Prandaj në krahasimet. Ne kemi pandemi të gripin sezonal, por kemi pandemi të COVID, dhe prandaj zbatimi masave të prandalimit për mua është shumë i rëndësishëm. Dhe për mua, pashtu. Doktor Taulant, doktor Fare, profesor Bajraktari, ju falenderoj shumë që ishi sante në presenk, diskutuam të ndërrua shikus për pandemin, për numërin e madhë të infektuarve, sante ende nuk kemi numërin e atyre që janë të infektuar, Institutit i Shëndetësisë nuk e ka publikuar ende një oftimin, një ditë më herët ishin gati 100 pacient të prekur me COVID-19, Shihemi nesër mbrëmje. Mirupafshim.